bien. Push. Hide. Here she comes. Gusi, mi sol e shekjerkat? Qfar me? Shekjerkat. Ti sol, meri. Jo dhe ti shekjerkat? A ma për shkak të orën e detyrave? Ja. Shpesa mi e pa të detyrat? Ja. Na. Ti ti do mira për shkak të detyrat? O u. Ane do maja për shkak të orën e detyrave? O, ti ditë për ditë nga kërkon fletonë e detyrave. Nuk ta japë, ja. Pësorë thejmë një sekret për cirkon. E ku në televizor? Televizor e ka pa që ndra herë. Një më jo, do vitëm shatën tonë, do japi që faqe. Se dim që ti gënjen? Për kohë të mamit nuk gënjej. Nga di ti? Dë gjova babin kërë i tha mamit. Nuk ti japë, ja. Ta mbash mënë, dhe? Do përshkruani gëzimin tuaj kur vjen kombajna në fshat. Do shkruani bukur, pastër dhe pa gabime. Fillon. Ej, këla Maja. Që bëhet atje? Gimi? Që ke atë letër? A shumë së sa. Ma silë këtu shpejt. Shpejt të thash.
Po si, po si. Veç për budallë që e ke mëndjen ti. Më ka gjetur mua me ty. Shkon në vënd, dhe në basë mësimi do shkruash 20 herë në fshatin ton vjen kombajna. Një prapë. E më këshu e mba në sekretin tje? A ma i këti. Ka të gëzua. Në mbetën pa cirkë. Këta të kryesis shruaj bërë në dhatë e kur donë të të vinë të besa. Në bushë në fushë në futbolet plot me bajtë dhe doane. Unë sen të vemi të kryetari. Jo mëre, që të nga bërtas. Pse të nga bërtas? Gjithë shatis do ri pa cilë prej patateve. Thuaj ti Luli, se ti ke gjagja. Shkoj. Shpo man veshët që në mëngjes. Pa. Mirë, mirë. Unë nuk arroj. Pa dhe ti mos arroj kërkesa tonë. Si the? Më falë pa e ke gabim. A i ka dy javë që u e ka paraqitur. Të vinë sa më shpejt. Datën eksakt u e themi ne. Dakord. Mirë. Mirë, mirë, falim derit. Ditën e mirë. O. Po ju bugurosh këtu. Po ne. Vini edhe pa trokitur, pa le. Ne trokitëm, po ti... Po mirë, shdojnë nga unë. Të gjë, a diti që vjenë cirku? Cirku? E pastaj? I ke pa ata që nga si mbiciklete më një rotë? Po që janë qilozi futbol? Pari unë, Silva, e ke parë? Të gjë, edhe anë i ti të përnu ma cirku, pa veshe një rano! Ej, bostë të më shurduot! E mora veshe do të vitë cirku. Nga unë qëfar kërkon? Po da të rekulturës është mbushë me patate. A ti e qim në në aksion? Nga e morët veshu që do të vitë cirku, e? Mos e i biri rapi centralisti ti? Po. Të me thënë në keni ardhur si përfajsues për tu ankuar. Mirë tani shkoni, shikoni mësimet. O cirku? Cirku në regullojmë ne. Ju shikoni mësimet. Hajtë shpejt. Kush e theu këtë? Me ty po flas, kush e theu këtë? Ani e theu dhe murin Ani. Murin që lyen par dje. E po fëmijë më të prapë se kysë më kanë zënë sytë. Kujton se shpëtove, e? Mirë, mirë, se son të vjen i tatë, do t'ja them të gjitha një për një. Dija i se si kanë drejtë Samarin të. Ku u furte, ku? Po s'ti bazë veshët të ndorë të shikosh. Vjen të Hilton, ma tha babaj. Vërtet? Po! Hurra! Ma shava se mbyte! Pa, sa bukur. Kushtë ka regulluar këto? Unë me gjyshin. Shumë bukur.
shoka ta mamës në cirk. Po kjo kush është? Gjyshi, ka djalë spartakiadën e ushtris. A dhe mu s'ku hajde, ta mamës e rkulli. Po kjo qështë? Lanç. E pse duhet? Për të mbrojtur ku bëj ushtrime. Kjo mbërthejet këtu, ja këtu, kurse gjyshi e mban këtu. Mos i tërgoj njeri, o? Se që bëra unë spion, si u që më tërgoj dhe bajnë? Ashtu? Na! O! O! Na! O! O! Na! Kur spion? Ju e një ju që më tërgoj dhe bajnë, ke kryetari! E pastaj? A i më ra, nuk e shikojnë që me janë zjatër veshët? A do të vitë cirku? Po! Po qatërim, ku do të angrej? Tek pullarët! E ta pari kësaj rale? Hajde akrobat, hajde! Të prita që dje para urin që tash. Po pesa drasa do të shkretëm. Nuk vje do të baba, se kishim shumë po. Po sa do të rrishtu? Nese do t'jem të ki dërëvori, se kemi remontin. Mbeti për javën tjetër, thuj. Po. Ani! Po, Ani! Po, hajde më dje se të stojë gjela! Më përpara t'jap logari para t'jatit. Pastaj t'ullet hajbuk. Vazon e theo. Muret i ka bërë tër njolla dhe tërbalt, gjdo dit robat i shqyën dhe i gris, o nuk ja dalë do të t'i fëmije, vdicja. Për fëmije ishme i nusë, moshëm për të luaj të rekë. Mos i dinë në mbrojtë, baba. Sa erë që vjenë shtëpi, pelivan lëgjët e ti dhe t'gjë. A i duhet të ndimoj, sa është rritur tani. Po ti i arove ato tuat kur ishe në mosh ti? Të me pjes mua kjo për t'i pa di unë, si që faritim nga. Arjani, pajte këtu. Hajde, hajde. Nuk fshim burët kështu. Takoj, baba, nësë bëjnë një javë pëjparë. Të një ullu pranë me? Nëse, mbushe pjatë në djeli. Bukura? Bukura, bukura. Opa Pelivan ka qena ligjitja, hajde, hajde. 10 metrë lartë e vinë dhe telin. E për një të dhja, pumbe, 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 pumbe. Shikoj. Pse nuk i përplas duart? Pse kjo që ka cirku, pa qatërën e madhe, pa qenë, asar ju si lua. Që gjojnë dhe thasë ishim da në grupe, dhe në fshatër të tira. Edhe këtu kalonë më të humburit, për të nga dy njërë ne. A u, ku më vështi?
Me kaj të dashur spektator, shfaqja për sot mbaron. Ditën e mirë dhe mirupafshim. A me pas ishte ai vogli pupë çfarë? Zliqar, së tërdi mjera. Ti shiko vetëm tonë që i shajnë fëllim. I përë të ngorë të pale. Po mirë ma, ku e dhja unë? A e zem shokat të djallin? Po si? E di unë. Mere, se nga pëlqeve. Falimderit. Nga Tirana e ti? Po, nga Tirana. Po e, me si e ke? Beni. Po këtu ushtri me si i ke mësuar? Në stërvitje. Vete në shkollë ty? Si nuk vete? Po për t'luaj të uraman, nuk luan fare. Po e tërteta, na? As futbol? Futbol luaj. Po me kalë, ditë bësh revan? Jo, se në qytet nuk ka kuaj. Po shoku dhe? Ka qef bëhet akrobat. Me kësë stërvit është ti? Në fillim stërvit është a me baban. Se edhe i në cilë punon. Pasaj fillovë me profesorin. Ani pa profesor? E ditë bëhet vertikale. Do të shikosh? Po. Vish, Ani. Ha, ha, ha. Ashtu. Shtri kamë, shtri drejt. Fundi supet, ashtu. Ashtu, shumë mirë. Shumë mirë. Provo të bjesh nur tani. Nur, nur. Provo t'i beni. Ha? E shikon? Hoppa. Mere beni. Hajde, provim bashkë tani. Hajde, përkullu. Hop. Ashtu, shtri duart. Ashtu. Hop, hajde. Hop, pa, shumë mirë, shumë mirë. Si e ke emrin të gjanë? Arjan. Arjan, e këzofsh? E shtimnit. Ashtu? Po, si duket? Nuk është pagjë, jo. Ka për kulë shmërit mirë. E po, që është dime ne këte nga fshatik, nuk ka hambuk në kodë, jo. Ani, shife. O, umë, lëratë se po bëjdo tyro. Bërë akrobacira me kongë e më duar, artisi merituar. Ani, e bëndot së altërën? Unë e bëjnë mbrapt? Pa bëjnë një. Opa, bëjnë të ty. Nëse bëjnë do që të të kam suar gjyshë, unë jam me vogë. Jam të në bashkë. E në që? O, u gjava, mami! Zena, nuk e bëjnë do. Ule që? Gjyshi! Po, që bëjnë këshu, nërë baba, që bëjnë këshu. Që mundon vete ka i shumë si kur i e djaliri? Puna të ma gjallë në nëse. Po të mos beja zjetë ose ndrysh përse. Apo jo për lipqe? Po gjyshe. O, hop. E dhe një. Ta një ke hakat e që të kam sija. Qërëm kësija? Gje vetat. Në qënë? Në e kjetër? Në e zëk? Nuk e zëk, ja. Ja, pa shikoj një vetë këto. Ura uri, ishi ura uri! Tani më silë një tëpsi dhe një lukës. Hop! Përsa, ma lërë të banka ime. Mirë. Që pëhet këtu? Që është lëzhurëm? Me ju po flasë. Saher ju kam thënë që kur vjen mësuesja në klasë, duhet qëtësi. Kur do t'a kuptoni këtë gjë? Qëka bënit e tavolina mësuesës? Të tjerën bi banga? Një tjetë është gradi drasën e zezë? Që ofshje drasën? Me lijem së? Ullu në vënd. Tani nuk jemi më në klasë parë, jemi në klasë dytë. Dzini fletorat e diktimit. Edhe dras në zes të afshim mësuesja, po si, në më afshirësen. Se nuk më jafton koha e lirë për të luajtur, po duhet të luani edhe në klasë, në vënd që të përsëris një mësimet ose të ndimoni shokë. Kështu?
shkon sa ti keni marrë. Kush e solli? Kush e solli? Unë. Ti? Dil këtej. Përjashta. Përjashta. Përjashta të thash. Përjashta dhe mos më hajde më në shkollë pa prindrit. Dëgjova apo jo? Pa t'i gjoni mësusen këtu tani. Si që e thamë, sot do të vendosim kafazët. Vetëm se parën buria, asë njëri nuk do lëvizim nga vëndi. Do i vendosim këtu afër, mos u largoni shumë. Dhe te pemët poshtë, mos u ngjisni shumë lartë, se bini dhe vriteni pastaj. Kush do vendosim më shumë kafaz, do fitoj dhe këtë flamur për sot. Tani shpërndauni. Nga dalë, jo me vrapë. E ty të pas ka bërgja shini. Jo, të ka bërty, shini për kryetarit. Po, ba i që më bëna për telefonin gjithë ditën, sërë që e merë vellu nga Tirana. Jo, mëre, gjinështarë. Mos u zini. Një ka pas të vendosim atë lartë që nga prishur foleja. Që nga shumë lartë, s'ma mba. Gjitë e mund. Ba. Më ngrini. Edhe qik, edhe qik. Marzira që bën ti. Ishte prishur foleja, prandaj. Po sikur të bie dhe të vritesh, kush e mban përgjegjësinë për ty? Ai është akrobatse. Ka mirë se cirku të vet. Jo, more. Mos pas se do ta marrim cirkun e Tiranës që çputoi njëri mirë nga një rrugash si ky? Edhe mundem pse. Ashtu, ë? Se ka ngelur cirku i Tiranës për surrat në këtë dhe për një llafazan si ty. Mirë, mirë. Se ja u tregoj un kur të kthehemi në klasë. Si ta marrë, si ta? Cirkus mbeti për suratin tëmë. Me demek si jam bushke me syrinë. Po ti të qërta? Ti the mund të tjerat, se këti si vjen zëri. Ky trimi yn, ka trëmbur mësuse me atë dreqiriqi. Ka prishur mësimin, e ka përzën dhe nga klasa. A ju vis më latë të tërgoja për i riqin? Për lafe? Për lafe je i vetmi ti. Një fityr më shkonte dhe një fityr më vinte, ku më thamë suse vjolca. Se e theve njërë kraun vjetë në atë paralelin e malkuar, mos do të thyesh edhe kokën, të t'i këpusha të veshët fare. Nga dalë, më i uruar. Nga dalë, se na t'gjoj i tërë fshati. Deri kur nga dalë, oba? Deri sa t'bëhemi gazi botës? Se këto për këdhelit e tua, e morëm qafa të. Shiko, shiko. Prape unë në zore di. Lërën e moj djali. Lërën e moj djali në gaz të ti, se fmi ishtë. E këko si vjen prapë. Dhe moj
Allez, hop, ashto. Ja. Hop. Du bitte frappa. Hop. Gjushi. Të vrava unë? Jo, jo, u vrava vetë. Shokët, e? Jema mirë? Mirë. Luli, ta një këtheve nga qyteti? Po, anë në qytet kështë ardhur cirku, vërtet? Po bini kështë ardhur, të gjithëve të gjithë kishtën sjela rinjë, qenë, edhe qatën e malë i kishtën ngritë të mundë mesu qytetit. O? Oh? Mami, qo? Ani, Ani, qo shpirti mamit? Të keqe mami, qo? Zogu i mamit. Oh, shpirti mamit. Avash, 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 avash. Vishi shakat. Jemi mirë. Ta fërkoj pak rraun? Baba, më mirë jetoni? Hajde. Po, Gjyshi. Gjyshin do t'a vizitoj doktori. Ti shkon edhe mund të ndatë keqe mami. Ha, Gjacelo. Si e? Qpa të kësuti? Gjyshi u shërove? Mhm. O Gjyshi të bëngjel përra? Me peri, po unë u bërtita se gjonë të mamaja dhe e diti ta put kokëna e përstaj. A, jokësu, jokësu. Mos e lodhë i Gjyshin. Pio, oba. Doktori thatë mos flasës shume, jo më të lëvizësh. E po, në falë një tërë. O për ta puthër. E po mirë, puthë. Hajde shpit, shpit me mami se u bëvon për në kopësht. Unë po shko një vrap të lajmëroj në punë të ekstalat. Po i telefonoj edhe bujarit. Të rion sot me Gjyshin? Mirë të keqen, mami. Po mos e mërzit Gjyshin. Hajde këtu shpejt. Po nuk ndije Gjyshi mirë, shko me vrap të teta Sofia. Mirë? Mirë. Miru pafshin, oba. Pafshin. Pafshin. Ura! Hop! Oh! Të dhem? Pak. Gjyshi. Unë të smura ty? Pas ka zënë frike? Ti më shëronë e zëvoj gjyshit. Jo, po të duash në elonë stërvitjen. A jo, e kemi vendosin në ty. O, bëjsh akrobat, o këthejë të mbës. Shokën? Po, Luli. Shko. Më mërzit është të gjyshit?
Akoma sigur për gati, po vetë ora. Kam gjushën së mërë nga zemra, po t'i shpëgën. Po kujdesem dërsa vi mamaja. I thëmur mësusës, dhe për detyrat t'i sjellun. Miru pafshim. Miru pafshim. Rrezik u kaloj, si do qoftë kujdesi duhet. Po pse akoma shtrirë do rri u mërbirë? Urdhroni. E po me zemër nuk bëjnë shakara gjaqelo. Pasaj dhe mosha bën punë e vetë. Po. Më tutje, me të pare, me të bërë. Zuar. Zuar, qofshet të më... Shkuara. I bërë dhe të rëte. I bërë. Harjus. O, trimi gjyshit. Këta njip që në doktor, dhe të bëjmë akrobat. Kur gjyshit mos ketë me fuqit e lëvis. Do hapë televizorin, e do shohani duke bërë numrat cirkull. Me nga dalë, baba, se shkove shumë ljarkë. Êshtë me talenda e punë. Pa do njeri unë që t'irim piko, meret me të tamësoj gjithë ditë. Na bëga djali një vertikale, ku di unë si e thonë, i paska thënë edhe profesorin dhe një fjallë mirë për njerëzit lëkë, edhe u bë akrobat, gë? Ky, fletë kështu, se në shpi ishme shumë i ikur e nuk di që ka beri birin plevicë. E si los të ditën atje, nuk kujtohet os për bukë, po nuk e thire. Mira, baba, mira. Po nese në ndrof mendja për të bërë shofer, pilot, apo oficer. Qëfar do thua është ti? Prap do t'i dalë për kra. E jo t'i për ta se t'a dënoj, si që bënë ju. Të gjitha do t'i bëjmë. Po më për para, të të shërojmë ty gjaqelo. Tani mua më falni. Të lutëm. Po pati në nëshqetësim, lajmëroni me njëherë. Pa tjetër. Miru pafshim. Miru pafshim, faleminderit. Të faleminderit shumë, doktor. Të lutëm. Shikoni pse. Mos dhe jok tati. Sa të shërojt gjyshi do fillojnë praplet. Po vëndime, ku është? Vëndi yte. Ha, ha, që këtu. Ha. Ka datë më dhe të rrua se më dhe të përë. A, me hile, ha? Ani, pëse nuk shkon në jesë në qytetë të këtë jirë këti, me i që është djelë? Po sikur të marrë vesh mamaja. Zërë sikur ishën duke lozër dhe i vonë. Ku di unë? Bileta t'i lutem? Bileta? Juve? Në regu. Juve bileta? Jusha? Po. Akrilik, shikam. Ua, sa i bukur. Shumë i bukur. Të shkoka, gëzosh. Ku ta gëzoj, në tren? Iki që pak dire, këthehem e vdekur. Në zonësit, shkolla, rruga. Ja mbron fjeta në pshat. Kishim një mbledhje dhe rivon dhe zvajta do të në shtëpi. Sa vjetë u bën? Në shtator mbusha 6. Kanë thënë gjë për transferim? E,
U bën 2 vjet që më premtojnë. Të shohim. Qa dhe cirkut? Edhe s'drejt. Drejt e ke. Tani do të futemi pak në botën gazmore e lodërtare të kafshëve. Shfaqja për sot mbaroi. Ditën e mirë dhe mirupafshim. Gjaxhi, ma thirr pak Benin. Benin? E thre Gjaxhi. Kush po kërkoj? Unë. Kush je ti? Nuk më mbanën? Jo. Ja, Mariani. Ti ke arë në fshatin tim. Unë bëra dhe një vertikale të mullarët. Jo, nuk kujtojt. Beni! Ika se më kërkoj. Nuk i thash se minë të tukë. Si se takove profesorin? A i pa vetë kërbore vertikale. O quna, bajke shëntrali ka një kalendar me fletë. Edhe për 5 ditë, vim pushime 3 mujore. Sa qef, do knashimi duke luajtur. Pa ju, që keni këshu? Susja! Ullëni. Ullëni. Orën e parë, sot kemi vizatim. Ndini fletorat e vizatimit? Edhe bëja. Do vizatoni se cili si mbas dëshirës. Dikush mund të vizatoj një kazëm, një lopat, një pem, a një zok. Po lepurush. Po, edhe lepurush. Po traktor. Edhe traktor, po edhe lule. Po makin. Edhe makin mund të vizatoni. Vetëm se kujdes, punoni pastër, bukur, mos lëvizni në përbanga se i luani dorën shokut. Filoni. Dhe të mësusës, a më që ke?
Arian. Arian, unën vënd. Bruna, ke haruar derën. Vazhdo. Gjithmon makina ti. Gjithet mallës. Mirë. E pas ke lyrë me jeshile shtëpin. Kuj ka gjithet lulja? Me jeshile. Po. Mirë, bëj sjepin zogut, sjepin. Pse e mban fletoren kështu? Mirë, vazhdo. Po ti çke bërë? Ç'është kjo? Djali elastik. Çfarë? Djali elastik. Pa shikoni. Shikoni sa bukur ka pikturuar shoku juaj. Bukur, a? Ç'është ajo? Djali elastik. Si mi lingon. Tamam, si mi lingon. Në qoftë se i bën dhe ushtrimet akrobatike si këtë vizatim, nuk do bëhesh kur akrobat. Vazhdoni punën. Ani me ty po flasë. Qëfar ke ti? Që është këshu me ty një? Pa të regoj ju shqitësish puna. Unë nuk bëjmë akrobat. Qëfar njipi kjo latës që paska? Pse bëjmë burët kështu? Pa ngrije kokë? Ashtu. Tani më thuj kush ka sharë? Suesja. Po qëfar tha? Ti nuk bëhesh akrobat. Po pse? Nuk e bëra vizatimin mirë. Po nuk e bëre sot, do ta bësh nesër. Ti piktor i lindur nuk je. Pse shkolla? Do e zën me burrin ta kanë zer ty natit. Po ajo nuk është e martuar. Po aq më keq. S'ka kujt të shfrejë atë. Tani çoj se po mbas më shumë kohë. Ti sikur thua që më ke njerë mua. Mirë, mirë. Mere me ty. Hadi, hop, një të lartë. Lidhë. A, shtu. Më themi. Edhe një. Ja. Kujdes për atë, këmbët. Këmbët. Këmbët, këmbët, tashë. Ashtë. Këmbët. Hop! Kjo është. Tani salto kërë. Hop! Po ju
ju, pse nuk doni të luani? Nëse s'kemi mësim. Unë nëse do shkoj të dalë në Tiranë, do rri disa ditë atje. Po ti? Unë kam gjyshin së murë. A i akoma pi ilaçe. A nëse pi shu e kanë, gjyshi im, pia i shumë ilaçe në ditë, sa po ti pia unë, do rria një japë a ngër bukë. Nuk vim ja. O, se do mbini ndorë. Po t'jere? Pse nuk fjet edhe ca? Shkollë nuk e sot. Po, do mbledhim bimjekësore për shkollë. Mirë, mirë. Veç më dilë pa ngranë mëngjesin. Ti kishe iku. A ti të mullarët, ti ishe me dy shok të tjerë. Njëri më dha lajfia, po në qytet ku ke ardhur. Po, kam ardhur të halë. Sa do rrish? Beni! Ja erda! Do të më shosh se tani e kam radhën. Mirë. Si, qëllë më qëllë? U lothe u këpur djeli me këto bimët një kësërë. Shko zogë fri më mirë në krevatë. E ke parë disa jërë këtë filmë. Do shko shëtë? Jo, jo, të shohë filmi. Mirë, qëllë.
Katrin tjetër për në vlerë i mas? Jo, nuk ka. Pse? Quni, ajde këtu. Ajde më këtu. Nese ta blej gjyshi, se ta një bëdhon. Hajde se na pret dhe mami me babin. Çështë ti? Më nxon si im, po se mora vesh se ç'kërkonte këtu. Po pse iku ashtu? Nuk e di. Shpejt se iku. Po. Si e ke emri? Hajde me mu. Pa thu e gjarri ti, pse ka që vonë? Ha? Shpordhjak! Që tani në shpia në për polisira. Pa më mundë, që fa do të presim nga tyne? Ha, pa thvonë! Gënjështar, ke një javë që vetë vjenë në për qytetër në thosë shkon shkollë. Ka takuar atë shokun e cirkut. Gabim që nuk mori lepo. Rjo, papa, të lutëm shumë, mos e di në mbërëti. Harovo se qoqen për këtim për enda? Këtu në shpi nuk duhet të flitet në asë politar, asë parangullinat të tjera. Nuk duhet të flitet me asë për cirkut, më rëvesh! Mos. Mos kështu me djeli. E mori dreqin. Marë po, të bërësh njëri tja, po të pusko këmë fare. Po, njërë se isha stisë më fare. Ajo që u bëhë botën. E mirë, diri në mbëjtë, se më imbarë të të bëjtë. Pse si le shutit keqen, mami? Pse në e bënë gjaku nëjë? Qarë ke, thuj, mamit? Thank you.
Helka. Vra. Po më kërkoj njeri të telefonja. Njerë gjyshi. Të mbëjtë të tyre. Profesori, ku është? Ja, atje. Me leje mësuese, ka ardhur profesori. Të shkoj pak? Ku është? Ja, atje. Mishka. Hajde, duart, duart. Do shkojmë në shtëpi? Mirë. Ju mund të keni të drejtë, profesor, po kjo koka ime nuk përmbushet akoma. Ku bë ta lënë djalin këtu në fshat? Pastaj ai vetë akoma nuk e di se çfarë i pëlqen më shumë. Ariani është fëmijë i talentuar. Për këtë ju siguroj. Unë se mora rrugën kot deri këtu për t'ju bërë ju qefin. Nuk bëni mirë që i mbyllni rrugën djalit e i prishni të ardhmen. O pa Ariani e ka ëndër cirkun. Unë themi Zoti ishte ai prind që arrin t'ja bëjtë vërtet të ëndër fëmisë. Hamenusa, mos mi rrudh vetëllat se kur kush e di ku të daqonin Tiranë, me në kry qytet. Njerëz ku ta gjenë, ata luftojnë për piqen t'ja rrinë kse ditë, kurse ne, që mos. Me gjitha të, ne dhe t'a bisedem edhe njerë këtë punë. Ju nuk e doni përgjigjen sot, apo jo? Sigurisht, ne s'kemi pse ngutemi. Ne jemi dhe një avë këtu me shfaqe, në qytet. E për në regullat të. Hajde gëzuar. Gëzuar, profesor. Gëzuar, suksese dhe juve. Thank you.
shkull prap bishtaleca të vjollcës? Po luan gjumash i fle akoma në klasë? Më ka marrë mali shumë për të gjithë, për fshatin, për shkollën, për trenin. Susja! Që bëhet atje? Gimi, që është ajo letër? E ka tërguar Arianin, Susja. Ma jep mua? Do t'a grisën, Susja? Jo, pse duhet t'a grisë? Ja, i këtu shkruan se ka filluar stërvitjen. Së shpeti vjen viti ri dhe a i do japi qëfa që bashkë me cirkun. Me të gjithë do t'a shohim. Ju të gjithë duhet jeni të gëzuar sa ju kanë nderuar juve, fshatin, veten e ti, familjen e ti. Edhe juve. Po, edhe mua. Edhe mua se dhe mësusit nderohen nga nxënësit. Akrobatëve tanë, do të ekzekutoj dhe djali elastik, ushtrime të bukura dhe të vështira të karakterit dinamik.